apo është buca në mes fush. Po pra, po për mes fushën pra po them. Ende nuk po shoh kur edhe kombëtaria, edhe pse thuhet që ka shumë lojtarë sot, nuk ka një tip organizatori si Skela. Pa e marrë si model. Tirana më duket nuk e ka ende. Për të thënë që do kishte ekipin, ndoshta pretendent për titull, duke parë që ndeshën e parë. Mbas Korçës. Ervin. Asaj... Jo, po mirë, unë them edhe Kuksi është pretendent. Mbas Korçës. Por po flasim për Tiranën që rrezik për dalë nga kategoria, ka një fizionomi tjetër, sot u paraqet ndryshe, kështu them. Pavarësisht se jo gjithçka e dhan ndeshën e parë. Gjithsesi zoti gjithë do të flasim edhe për kampionin. Po patjetër ke vënë java për çaret. E ke futur një javë. Megjithëse e meriton për zyrtetës, kështu që kjo duhet thënë. Ervin. Jo, ajo pyetja, ato pyetjen e Borxhit të Tiranës që bëre ti. Po. Unë kujtoj që vjet vllaznia për një borxh 17.000 euro ju hoqën 3 pikë. E filloi kampionatin me minus 3 pikë. Po. Kurse habitem se si do në Tirana ka shpëtuar tyre. Nuk po i qenë pikë. Nuk po i... Jo, do në ka dy... Gjithëse si nuk ka humbur ende as një gjyq në FIFA. Nuk ka humbur ende as një gjyq në FIFA, kështu që nuk ka se si të penalizohet në qofë se nuk është dhënë vendim. Peshoria është ndem ata. I vetëmi gjyq, i vetëmi gjyq që kanë FIFA është gjyqi ndaj Piero Pejqit. Po sa shumë e Pejqit? 33.000 euro, plus ka matë vonesat, sepse FIFA përveç shumës si përcaktohet nga detyrimet kontratuale, të cakton klubin që umbet gjyqin, paguajtë ka matë vonesa mbi atë shumë. Por përderisa neve nuk shikojmë atë penalitetin, do të thotë që ndoshta lekët janë paguar. Jo, mua më vjen keq për... Jo, për... Së më vjen keq që si janë ishë, së më intereson farë, më vjen keq që jo që në vjetë vlasnisë 3 pikë, do të. Mirë, të mos futemi në këto se nuk i dim shumë qartë. Atëre, Marini, mu që a kërkon gjithë që përforcime... Jo, që peqë nuk është paguar këto ta themun, dhe ti duhet a disë më mirë se mu. Unë e shumë atërë, pëtërë, i shumë mirë ta në nuk është paguar, ndoshta është paguar një pjesë, ka klubet mundarin edhe i marveshjet të dytë me lojtarin, edhe për lojtarin mund të fituar gjyqin, ka kanale në cilat mund të lëvizën të dyja palët pa atë rëmë të situatën. Me gjithë ato mos të mbedim detaje, gjithsesi mund që a kërkon përforcime në mbrojtje, sepse duket që reparti ofensiv duket i kompletuar. Në DNA-n time është sakt, nuk bashkojmë atë që tha Shqari, që mbrojtja është e konsoliduar, është vërtet që, si shta Gerdi, janë të dy lojtarë që nuk janë profilizuar në rolin e vetë, si Gentian Muça, ashtu dhe kapiteni Bulku, sidomos kjo i fundit, që mendoj që mund të hapi më të mirën akoma në rolin e vetë që është mesëshorë me tipare defensive për para mbrojtjes. Në DNA-n time thashë që Tirana po kërkon të ndërhyrë merkato për rolin e qendër mbrojtësit. Ndoshta nuk është aji që përflitet Veliu. Me informacionet që kam nuk është arritur akordi. Por po studiohet tregu i huaj, tregu Ballkanas që është më i sigurt për të paktën për afrimin ose mundësin që kanë këta lojtarë për të për të përshtatur me kampionatin tonë. Pësaj për këtë pjesës tjetër, ajo që prisja më shumë të Tirana ishte pozicioni Vucajt. Vucajt është marrë për të bërë atë lojtarin që pretendon e Zotin Shari, por momentalisht nuk është lojtari që mund të lëvizit lirëshëm i disë dy linjave, mizë linjës klumit dhe linjës mbrojtjes, me ata afërsi që kishte sot me qëndërsumus në kryesot që ishte Gilberto. Rrisia, ose më sakt, pjesa pozitive është prezenca dhe forma pak nga të jo që pamë sot e Gilman Likës edhe e ansori tjetër e sulmuzit japonez. Janë dy pikat forta dhe duke njërë mëndësine muqës, mendoj që susurmi Tiranës do bazohet të shpecia dhe befasie që mund t'japin lojtarë të ansorë të sulmit. Oke. Njeri, dy fjallë dhe për tërbunin, e për mënde pak, entuziasm, rikëthim, jo rikëthim, po ardhje historike në Super League për ekipin e tërbunin, një ekip i vogël, po me shumë dëshuri për futbolin, si është e do të mbjetoj, apo është të përherët për të thënë? Po e lidhë me Tiranën për të thënë që gjera duhet në bërë sa më transparentën që ose kërkojmë zhidhën problemin. Që ose u tha këtu që Tirana ka borgje, që egzistojnë edhe në klubet e tjera, dhe jo të gjitha, naturisht, por që ka të tila mardhënjet mbetur a pesull, është e mira që trajtohen që më pas mos bëhen barë. Se nëse të Tirana vjetë ka qenë problemi, si tu ashtë, i konfigurimit skuadrës, i mungesës e elementve të spikatur që do të bënin diferencën për të luftuar realisht
dhe jo në mënyrë sforcuar për titull, si vjet me elementin e grumulluar, duke se në plan parë del ana financiare. Më thëmë. Dhe në qovë se kjo gjë bëhet prezente, nuk ka veç se mirë për dhënë alarme që bashkia e re me pjesën dhe kuotën e saj që ka të hy seriosisht në klubin e Tiranës për të ndimuar për gjetur rrugët e dura për dalë nga këto. Borë që nesë pas nesë mos përkthejnë në penalitete teknike për skuadrë. Këtë parentezme dhe bëj për të thënë që tek tërbuni, ashtu si që kemi dëgjuar edhe nga trajneri pas ndeshjes sot, flitet për një buxhet modest të skuadrës. Dhe në Super League, më thonë, entuziazmi, arritja, është një karburant që nuk qënë gjatë. Plus edhe duhet pohuar dhe kjo tjetra që krahas bashkisë që dihet që është e dobët, më thonë, themi, po guxoj të them bashkia niveli 2, megjithëse ky term nuk ekziston më. Është edhe, edhe dyshimi për ecurinë më teshme të sponsorëve aktual të tërbunit, që nuk dihet se si do të shkojë më tej fati i tyre. Pra e shek me pikëtje situatën e tërbunit. Zoti Gjici, e shek Tiranën më të rrezikshme këtë sezon, me këtë ndeshje të parë ose me blerjet e bëra? I trembeni më shumë? Natyrisht që Tirana është konkurrente, por besoj që pjesa e mbrojtjes Tirana ka më dobës nga gjithë ekipet tjera. Dhe këtë ta shikojmë gjatë kampionatit. Përveç Gentian Muqës që besoj që edhe pse s'është mbrojtës, po e bën mirë deri diku atë punë. Pastaj për këto repartë të tjera do të na dalë problemi si punë zotërisë që tha një çekë, një bullgare, një Koran, çekan atë japonez. E do fillojnë të çdo merren vesh me njëri tjetrin. Unë, natyrisht, kur fiton transfert, është fitore madhe, se ke marrë 3 pikë transfert. Por, tërbuni, si që tha dhe Mneri, tërbuni ka një buxhet të vogël, pa qka se s'duhen humbur meritet e ti, sepse për herë të parë, si që kemi arë ne para 3 vitesh, edhe tërbuni ka arë në Super League, pas shumë vitesh, apo? Jo, për herë të parë në Super League. Për herë të parë në Super League, pas shumë vitesh. Edhe duhet përgëzuar që bëri futbol, sepse shënoi i pari golin, ka tifozërit mirë, por, them se Tirana, as Tirana, as Kuksi nuk do të shikohen me një ndeshje si Kuksi me Ballqin, apo si Tirana me Tërbunin. Do të shikojmë, gjatë javën vazhdim, që do të dalin defektet pasaj të disa reparteve që besoj që Tirana nuk i ka plasuar, për posa saj që Shari do të t'japi qikë, se Tirana duke qënë se ka e mërë në matë, për në fakt, nuk besoj që është i madhe ashtu si që e kërkojmë fakt tjetë. Në gjitha reparte. E mërë në madhe ka Tirana? Jo, jo, u flasim për e mërë në madhe ka, fanele në madhe ka, po këto vite ka dale vogël. Dhe them që tjetë e madhe në të konkurojmë Korçën, të konkurojmë ekipet tjera, Partizanin, Kuksin, edhe dalë kampionatit më dalë vedem, se na e mori Korçë atë 5 kampionatit rështë. Po kemi një ekip që të konkurojmë. Mirë, me që e përmëndët. Dalë edhe Tirana të konkurojmë, dalë edhe Partizani të konkurojmë. Dalë në ca ekipet mire që ta konkurojmë edhe. Se ngele edhe Kuksi konkurent i Korçës, Kuksi konkurent i Korçës. Sezonin e kaluar kanë qenë 4 ekipe nga fillimi deri në fund konkurent. Nuk di e asnjëherë. Në thonë drejtën nuk ishin 4, por nëse. Po kërkon aleancë kundër Korçës ndoshta. Jo, nuk e thash këtë. Sepse secili do luftoj për vete, ne luftojmë për vete për titull. Partizani për vete, Tirana për vete, Laçi për vete, Korça për vete. Dakor. Po edhe Durrësi. Me që e përmende Gentian Muça, pse nuk qëndroi Gentian Muça tek Kuksi? Gentian Muça ka pasi një ofertë më të mirë nga Tirana. Jo, ka pasi kontratë vetëm për Kupën e Evropës ke Kuksi. Natyrisht në marrëveshje që ishte bërë me menaxherët e klubit, ishte rënë dakord për të vazhduar kampionatin për një pagë caktuar. Pastaj, si që duket, ndryshoj sepse oferta ndoshta u rrit nga kaot tjetër dhe e drejtë e ti u largua, kaq. Mirë, shkëputemi në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi për të folur këtë herë për dy ndeshjet e tjera të javës së parë, të Uta Flamurtari dhe Partizani.